14 marsi, dita verës, fest jo vetëm në natyrë, por edhe pranë kështjellës Margarita. Një ambient ideal ku mund të festoni në këtë ditë, me miqtë apo familjarët tuaj. Muzikë dhe argëtim pa fund, din të dhuroj vetëm kështjella Margarita në festën e verës me 14 mars. Ushqim tradicional dhe padyshim bio dhe çdo gjë tjetër vin për ju nga stafi kështjellës Margarita. E jani të kalojmë së bashku një ditë ndryshe nga ato të zakonshme. Për më shumë detaje për të rezervuar, kontaktoni në numrin e celularit 067 20 27 781. Muévete mi chico lindo. Muévete mi chico lindo. Muévete mi chico lindo.